Studimore, ngrënia e mishit të derrit apo të mëlçis, i gjallë ose i papjekur mirë, është shkaku i hepatitit E. Statistikat e organizatës së FA të Bashkimit Evropian tregojnë se ka mbi 21.000 raste të infeksioneve të hepatitit E, dhe këto janë raportuar me një rritje të dukshme në 10 vitet e fundit, kurse të hepatitit B dhe C regjistrohen mbi 2.5 milion të infektuar vetëm në vitin 2019. Sipas organizatës së shëndetësisë, derrat janë bartës kryesor të rreth 30 sëmundjeve që mund të transmetohen lehtësisht te njerëzit. Derrat han çdo gjë, jashtëqitjet apo pinë dhe urinën e tyre, dhe është i vetmi gjitar që nuk djersit. Ndaj derri nuk lëshon toksina, por i mbeten në trup. Sipas testeve, për t'i eliminuar nuk ka asnjë lloj temperature gatimi, sepse mishi i derrit mund të përmbajë gjithmonë toksina. Të gjithë e dinë që derrat janë kafshë që jetojnë gjithmonë në kushte shumë të pista dhe han çdo gjë që shohin. Mishi i derrit është burimi kryesor i yndyrave, të cilat, sipas ekspertëve, nuk duhet të kalojnë absolutisht mbi 10% të kalorive të futura në trupin e njerëzit. Për më tepër, mishi i derrit është burimi i kolesterolit. Nga pikpamja mikrobiologjike, mishi i derrit në përgjithësi është i prirur nga kontaminimi bakterial si salmonel apo yersinia enterocolitica, dhe nuk përjashtohen trichinella spinalis dhe toxoplasma. Këto pra janë të dhënat e fundit të mishit të derrit, që sipas nutricionistëve duhet të ishte zhdukur me kohë nga pjatat e konsumatorit. Do të dëshiroja mendimin tuaj dhe do t'ju lutesha ta shpërndani këtë video dhe t'i bëni like.